rubrikën Opinion për të folur mbi Pashkën Ortodokse. Në vigjilje të kësaj feste, të gjithë besimtarët ortodoks kremtojnë ngjalljen e Krishtit, sigurisht para ditës së madhe ata festojnë të premten e zezë, kalimin nën epitaf dhe gjithashtu dhe procesionin e Krishtit. Për diskutuar për të gjitha këto dhe për këtë fest kaq të madhe të besimtarëve ortodoks, kam kënaqësinë që të jem në studio me gazetarin e mirënjohur, analistin e çështjeve fetare nderi kombit, i ku do ndodhur në lidhje me këto festa, Ferdinand Samarxhi, kënaqësi që jemi sonte bashkë në studio. Faleminderit, profesor. Si vin besimtarët ortodoks në vigjilje të kësaj festa? Janë të përgatitur shpirtërisht për ngjalljen e Krishtit? Po. Shumë drejt pyetja. Që të vinë nëse mbrëmë besimtarët e krishterë ortodoks në kishën universale botërore, ata kanë kaluar ato periudhe para përgatitjes shpirtërore, në vetë para bolave, në vetë javës së madhe të kreshmës, që është një para përgatitje, është një kohë pendimi që i fton gjithë, e fton Zoti, e fton vreshtin e tij, që e ka mbjellë me dorën e vet, pra që e ka krijuar vet, njeriu si kreaturë më të ndërgjeshme, të lartë, më të inteligjente, që e ka bërë që të menaxhojë gjithë universin, pra ka krijuar si zotën së Zotin tokë si strukturat perëndie. Ai tani me që vetë realiteti, vetë jeta është e mëkatuar, ne kemi një trashëgimi mëkati që nga Adami dhe Eva dhe duke qenë se perëndia i di mirë këtë gjë, ai e fton e para përgatit krijesën e saj një gjeni njerëzore që ajo të para përgatit për të pritur ngjallën trupësore të Zotit Perëndi Jezu Krisht nesër mbrëmje në orën 12 ku do të celebrohet dhe të ndesë qirinë e Pashkës së Jeruzalemit që do marr nga heroria e katedrales ngjallja e Krishtit. Kryepiskopi i Tiranës ndryshe dhe i gjithë Shqipërisë për lumturia në sas, ashtu sigur një javë më parë e mori këtë flakë qiriri, e ndezi qirinë arkipeshi mitropoliti Diocezi Tiranë-Durrës, shkelqësia e tij Monsinjor Rendotaj. Pra, është momenti më decisiv ku gjithë krijesa njerëzore me gjeninë e saj, pasi e ka vizituar vetë Zoti për këtë vresht, ajo pret që e përparëgatitur dhe dihet javët e parakrishtmore që është diela e Zakeut e Targamblesit, se si përgatitet njeriu me parabolat e vet tropareve që e përgatit që ai të presin ngjalljen. Dy vetat, Zakeu dhe Targamblesi, Targamblesi më ishte një mëkatar, por kërkoi të afrohet të njohë Perëndin, që këtu fillon kthesa e shpëtimit. Pra kësa e pendimit ati që aji do të njojë Perëndin. Si që është djalit plank prishës, që aji më katoj për jetën, por Perëndia nuk e udhi poshtate, e riktheu, eftoj një jetë pasi aji u pendua. Pra është koha pendimit, paruta parakrishtmore, është qitë parabole, flasim për një parapregatitje, pendimi që krijesa njerëzore ta pregatitë shpirtërisht që të vinë në pendim, se vetë Zoti edhe Krishti që vjen për gjithat krijesa njerëzore që të shlyen nga mëkati, por për atë njerëz që besojnë, bëjnë pjesëtarë të mbretërisë Perëndis dhe marrin pjesë në atë pendimin që ata duhet për të qenë pranë Zotit. Pastaj janë dielat e kreshmës, dihet e diela e triumfit të ortodoksisë, e Gregor Palamajit, e nderimit të Kryqit, e Shën Johanit, e Shën Maria e Egjiptit, e Maria e Lazarit, gjithë secila ka parabolën e vet, siç është për neve triumfi të ortodoksisë, vitin 843 kur ikonat nga heretikët ishin hequr nga kishat. Në lufta bërë që vetë këto ikonë të kthehesh për Krishtin dhe këtu është fitore e besimit mbi pausit, pa që Zoti fillon të ndryshoj mendimin dhe përgatitjen të vetë krijesë njerëzore. Edhe Grigor Palamajt, një igumen, që ai kërkon të lutej me adhurim, me lutje, kërkon të të afroj dhe të bëhesh pjesëtar i mbretërisë Perëndis. Pra janë javët, është dhe java e madhe pas, që hëna fikut, është vigjerenca e virgjereshave, që hëna fikut që Jezusi kur përkalonte pa një drug, kishte eti, kishte uri, do shpus një frut, ai s'kishte, edhe ai e mallkoi se ishte një pemë pa kokrra, pra Perëndia do njeriu që gjithmonë të jetojë me frytin me djesën e tij. Dhe gjithë parabolat përcjellin mesazh të mëdha të vetit të krijesë njerëzore që ajo të jetë e dej për të fituar atë mbretërinë e Perëndis në hirin e saj. Është e virgjerencave të vigjilencës të tyre të virgjereshave që ata ishin përgatitur për ta pritur Zotin e tyre Jezu Krisht. Është diela e pendesa, domethënë krahasimit të gruas për dalur me Judën i Iskariotin, tradhtarin Judën që gruaja për dalur me gjithse kishte një mëkatare, përsëri ajo u pendua dhe Zoti njerëz gjithë pendimin i fton dhe i bën pjesë të mbretërisë Perëndis. Edhe kështu me radhë janë pra të gjitha këto janë procese që besimtarët ortodoksë nëse mbrëmja janë përgatitur shpirtërisht në parabola kanë kaluar periudhën e kreshës, periudhën e pendimit, janë periudhën e shpëtimit, kanë kaluar dhe tani e presin ngjallën trupësore të Zotit Perëndi me gëzim, me ngazëllim. E jani pikërisht në orën 12 kur
në qeriu i Jeruzalemit, që nga vari Krishtit që gjithmonë nuk shuhet, ajo dritë gjithmonë nuk shuhet, për cilën gjithë dritat e kishtë të gjithë botës, kryepiskopi do të marri qeririn dhe do të ndesë, dhe del do dali në kishtë dhe do thotë, e jeni me një dritë, prej dritës që sprendon, dhe lëvdoni Krishtin që unë gjatë së vdekuri. Po, Krishti unë gjatë së vdekuri, me vdekin, vdekin shkeli, dhe të varose e nuk fali. Pra, Krishti erdi si nga dhimtar, si një princ i paqës i dashuris, një princ që mundi shkatëroj pushtetin e ferit, të egoizmin, shkamoj pushtetin e smirës, egocentrizmit, dhe ai tani vjen me atë vizion e madh, shpëtimtar, vizionar të kohës. Ai do që krijesa e tij njerëzore të arrijë integritetin e lartë njerëzor, që të jetë një krijesë që të bëhet sa më i devotshëm, të ketë lart mëkatit, po të ketë atë dashurinë, atë humanizmin e lartë që vetë njeriu të mendoj për më të varfër, më të vujtë, më skamë, më të lanë më njën të kësaj bote, më të pashpresin. Pra, Krishti për këtë vjen, dhe Krishti do të marri, Krishti vjen për gjithë njerëzit vullnetë mirë, gëllides madhë kombe për më të varfër, sa i ne ka thonë të varfër lindi, dhe ne ka thonë të ftohet, se vetë ka thonë të ftohet profesion dhe botën shpirtore e rësirën që kemi ne si krijesë njerëzore, të mëkatuar pra që nga tradhia, që nga mëkati që bëri Adam me Evën, pra dhe ne, jemi pjesëtarë të atij mëkati, prandaj Krishti kërkon që këtë mëkat ta shlyej. Dhe ai e pagoi shtret, ai e shleu gjithë mëkatin e kësaj bote me varrosjen e tij, me kryqëzimin e tij në kryq. Ai varrosjen, por si duke qenë se ishte Perëndi në 30 ditë, ai do të ngritet lart në qiell. Ai erdhi Jezusi dha shenja qysh përpara për me shërimin e birës të Jahirit, dha shenjën me shërimin e Lazarit. Që Perëndia, jeta do të triumfonte mbi vdekjen, që besimi do të uthiqet nga jeta. Dhe në këtë kohë, kur ai do të ngrihet në qiell, drita e Jeruzalemit do të ndryshohet tani krijesë njerëzore. Gjithandaj, njerëzit tani do të bëhen pjesëtar të mbretërisë Perëndisë. Dhe gjithë lufta, gjithë puna është që ne të arrijmë të i bëhemi atë pjesëtar. Dhe duke qenë duhet ndjekur Krishtin në gjithë etapët, ashtu si morën pjesë në gjithë periudhat para kreshmore javës më të pashë ditës së javës, ne duhet të jemi gjithmonë në kungim, në atë darkë mistike, gjithmonë të kungohemi, gjithmonë marrim pjesë në kryqin, se vetë kryqi është ngjallje dhe vetë kryqi edhe në kishë kudo profesor ngjalljen e Zotit dhe njeriu që si krijesë njerëzore që Zoti Krishti vetë Perëndia, duke qenë njeriu është i mëkatuar pra nga historia e tij, nga trashëgimia e tij, ai nuk mund ta bëte me gjakun e qinjit, se duhet një gjak i pastër, i pamëkatuar dhe pikërisht solli birin Perëndin njeriu që kishte natyrë inore, por morën natyrën njerëzore dhe zbriti mes njerëzve dhe morën gjithë mëkatet. Dhe për ata shkoi në kryq. Dhe për ata i shëlbeu dhe tani me ngjalljen pushtetit të tij shtrihet në gjithë kresën e vet njerëzore që i shërbeu me hirin e mbinatyrshëm të jetës që i nxori nga vdekja në ngjallje me kalimin e mbinatyrshëm të jetës pra tirit në të pavdekshmën jetë. Që gjithmonë Krishti vjen për mos dhe kurrë. Dhe pushteti i tij tashmë ndriçon gjithë kresën njerëzore dhe kresën njerëzore tani është e mbrojtur nga ai dhe Krishti në këto momente që nga ngjallja e tij dhuron një shpresë, një fuqi, dhuron atë që transfiguron jetën tonë. Domethënë jeta jonë nëse përpara ishte e mëlepshme nga errësira, nga bota e shpirtërore, nga smira e egoizmit, egocentrizmit, tani Krishti kërkon që krijesat njerëzore të ketë një integritet të drejtë. Dhe kjo arrihet vetëm nëpërmjet gjallëve, vetëm pjesëmarrës në kryq. Po ç'është Pashka në thelb, pra ku e ka zanafillën kjo fest? Atëre Pashka duhet dinë që e ka zanafillën nga populli jude që kërmtuan Pashkën dhe Pashka quhet si fjalë kalim. Në populli, Zoti ishte zgjedhur popullin e tij, popullin e Izraelit, si popull i zgjedhur i Zotit, dhe në moment të historisë kur ishte në sundimin e faraonit, Perëndia dërgoi Mesiun dhe tiet legjenda e historisë dhe historia e ndodhur e treguar që Mesiu thoi që popullin e vet e kaloi mata në lumit dhe ushtria e faraonit që do të zhdukte popullin e zgjedhur i Zotit në tokën e premtuar të tij, ai kërkoi ta zhdukte, Perëndia kaloi popullin e Izraelit dhe lumi mbyti ushtrinë e faraonit të gjithë dhe që këtu fjala Pashkë quhet kalim, pra kalimi. Por Pashka sotme ka një kuptim tjetër. Është ne sot kemi Pashka sot propozohet se ka një personazh real historik që është Jezu Krishti, që ai duke qenë se mori duke qenë se shkoi në kryq, u kryqëzua për njerëzimin, ai si bir Perëndie që ishte mori edhe natyrë edhe hyjnore, por edhe njerëzore, prandaj Pashka ai tani ka atë
dimensionin që vet jeta duan përfitrohet edhe hynore, po edhe njërzore. Dhe Krishti me këto kërkon dhe shlynë dhe mëkatet duke qenë pjestari e tyre vujtjeve, të halëve, të gjithë meskiniteteve të jetës që vetë realiteti i ka, vetë jetës shëkjërore, vetë kresë njërzore se mbartën më tjela, dhe Krishti për ne erdi, dhe erdi me mision që të shduk, dhe manë për ne pushtetit ti, kur njallet, shkallmon pushtetin më të keqë të mëkatit, të egoizmit, të smirës, pra, i shkallmon dhe kryon dhe vizion dhe fuqi, dhe ki, njallet e Krishti kryon, dhuron fuqit madhe, dhuron fuqi për të bërë të mundur që të nëjapi forës, që ne të mposhtim për të pa mundur, që Krishti njallet dhe jep kapërcim final të shdoj gjëje, pushtetit ti, ashtu si mposhtim vdekjen, mposhtim shdoj gjëje, dhe ne, duke pasur fuqin e njallet e Krishtit, ne arrim që ne të mposhtim shdoj fëshësi, sa do të paradoksal që duke, sa do një realitet një shkurajuar, i pasigurët, me varfëri, gjitha përsëri, Krishti një njallet, drita e ti në e fort, pra të gjitha këto i sjell festa e Pashkës dhe ringjallja e Krishtit. Festa e Krishtit të ndryshme që krijon një vizion, një ecuri tjetër, një dinamik, një ecuri dinamik të jetës, dinamik tjetër të jetës. Pra, ka një përkuptim tjetër, ndryshon jeta, ecuria, ne tani bëhemi trashëgimtarë të atij besimi, që me fuqinë e Krishtit, me shpresën e tij, me ngazëllimin që ai ngjall në krijesë njerëzore e ndriçon. Krijesa njerëzore tani fiton një integritet papar. Prandaj thuhet në troparet dhe në himnet e himnologjisë që eja një meri dritës, dritës për endonë, eja dhe o Zotë gëzoje vreshtin tënë, që e kemë bidhë me dorën tënde. Pra gëzojët se mori dritën e përëndis, dritën e Krishtit, birit përëndis që është edhe hy, është edhe njeri. E kuptoj. Si do të organizohet ceremonia në Shqipërinë? Patëm mundësi pak më parë që të kishim edhe një lidhje të drejtë për drejtë nga Korça, gjithashtu dhe në Tiranë, ku organizohej procesioni i Krishtit pra rreth sheshit Skënderbej, dalja e epitafit, kalimi në epitafit të gjithë besimtarve ortodoks. Atëherë, ashtu si besimtarët e Krishtit Katolik celebruan udhën e kryqit, katër stacionet e udhës kryqit, që janë, domethënë, si përgatitje e fundi shpirtërore për Jezusin që do të shkojë në ato katër stacionet ku ai, siç e dim, do të gjykohet, do të dënohet, do të varet, do të dorëzohet 2-3 herë nga pesha e kryqit, do të falenderojë gratë e Jeruzalemit, do të falenderojë nënën. Pra gjithë stacionet që janë mesazhe të mëdha, do të ndihmohen nga Cireneu që vetë jeta përkërkon jetën e ndihmën e Zotit njeriu të krijesë njerëzore, ai me 7 thënie të mëdha filozofike që frymëzuan kompozitor Haydn, që shkroi ato simfonitë më të bukur të tij, siç janë Fali o Zot, 7 frazë e fundit të Jezusit para se të vdek, ishin ata si tha që frymëzuan Haydnin që të bëj të kompozoj kompozitën atë më të bukur. Fali o Zot se diçka bëjnë, nën ja tek jam biri yt, po për vërtet po them, do të shkojmë parajs. Ai thot, hyu im, pse u ke dorë nga mua? I thot Jezu Krishti në momentet e shumë. Ka metje, gjithçka u krye, u atë, me dorët e tua, palë shpirtin tim. Të gjithë këto janë frazat që të gjitha Jezusi i tha para se vdek, të gjithë në atë për shprehje filozofinë e madhe, që ai dha shpirtin, kuptimin e jetës, për të varrosur një herë përgjithmonë jetën e vjetër dhe për të bërë pjesëtar të mbretërisë të re të hirit Perëndis, të ngjalljes pra, të mand të pagëzimit dhe të mand të hirit Perëndis pra. Jezusi vjen me atë si thua simfoninë dritdhënëse, ndriçuese për gjithë krijesën njerëzore, kudo që ajo është, që të marrë të bëhet pjesë e kësaj Perëndie, të jetë gjithmonë në kungim të përhershëm të asaj darke mistike, të jetë gjithmonë pjesëtar i kësaj mbretërie Perëndis, duke qenë pjesëtar ai mund të arrijë pastaj që krijesa njerëzore të ecë dhe të marrë atë mbretërinë e Perëndis, të jetë pjesëtar e saj, të ndriçohet nga jeta dhe si thot Krishti, nëse ndiqni mua, jeta nuk ka errësirë, unë jam rruga, jam jeta, jam vërteta. Dhe të gjithë për sa marrin pjesë, të gjithë besimtarët nëse mbrëma, jeta atyre do të shëmbëllesë ato qeri të llamadarët e festës së Pashkëve. Pashka qeriu që ndizë nga qeriu i varrit të shtetit të Jeruzalemit, për 40 ditë ai sjell dritën dhe në kuptimin e liturgjisë litanisë thuhet Krishti u ngjall dhe ti duhet thuash për gjithë vërtet u ngjall. Pra, se vetë bota shpirtërore e Krishtit që ngjallet vjen për të ngjall pra atë krijesa të gjithë njerëzore që viziton vreshtin e saj, që ka mbyllur me dorën e vet, që ka krijuar pra njeriu si dhuratë Perëndisë, si dhënë sa në tokë, që
që të kryjë gjithë të mision të madh historik. Është një muaj shumë festiv kjo për të gjithë besimtarët anë mbanë Shqipërisë, pasi paralelisht me muajin e Ramazanit edhe besimtarët katolikë dhe ata ortodoks mbajnë edhe kreshmën. Është një mesazh shumë i mirë për të gjithë besimtarët dhe një mesazh shumë i mirë bashkëtese të dyja besimeve në Shqipëri. Po, është për cilin ne krenohemi sigurisht. Është vërtet. Ne shqiptarët gjithmonë besimin ne kemi jemi një kom që kemi rëndëtuar në histori një dritë ndryqësuese ashtu si Krishti ngjall gjithë krijesën e vit njerëzore, ne si kom, ne kemi rëndëtuar ndryqim, kemi qenë ndryqim për gjithë popujt e botës që në atë kohë ne kishim kisha institucione që i lutëshim Zotit, se ka fakte histori që nga mbreti i Bullgarisë në shekullin e 4 është pagëzu në kishën e Shëmballshit dhe më pastaj pagëzoi gjithë popullin e tij të krishterë. Pra ne kishim institucione kur popujt e tjerë ishin akoma jetonin në pyje në përfise, ne kishim dhe ne kemi dhënë histori, kemi gjën më të mrekullueshme si kom, kemi dhënë 7 papë, gjeneza jon ka dhënë 7 papë nga gjeneza jon. Ne kemi dhënë heroin kombëtar Gjergj Kastriotin që ishte atlet që mbrojtë civilizimin evropian nga urdhit osmane për te Adriatikut. Nën Terezën. Ke që u quhet atlet i Krishtit. Ne kemi nënën madhështore, nënën e dashurisë gjithë botës që e kemi nga komunën Nën Terezën. Pra, ne kemi pasur edhe gjithë kjo shprehet atë simbolike në madhe që ne shqiptarët, siç thot Pashkovaza, bëra me Pash gjithmonë shqiptarimi bashkë. Kjo ose vaso pasha, feja shqiptare, shqiptaria, e vërteta, se populli ynë gjithmonë fenë ka pasi bashkim si identitet, si edhe në rase më të fund, më të qija, kur është vënë në pikpyetje ekzistenca kombit ton, ne kemi dalë ballë, ne fenë kemi parë bashkim. Nuk kemi pasur asnjëherë ndasime mes dy feve. Në këtë kohë bin edhe dy festat, pra Pashkët e krishtera katolike dhe krishtera ortodokse, dy ngjarje të mëdha të jetës së besimtarit të krishterë dhe të jetës së besimtarit musliman, Ramazani që edhe ai ka edhe muaj Ramazani është një periudh para përgatitje shpirtërore e madhe për një vizion të ri të krijesë njerëzore, vetë Kurani, libri i shenjtë përcjell mesazhe të mëdha, vetë profeti Muhammed është një shëmbulltyrë e madhe për ta bërë njeriu sa më të lartë, sa më ndërgjegjshëm, sa më të devotshëm, se vetë muaj Ramazani në që vetë si sfidë krijesë njerëzore, vetë Zoti, Krishti gjithësisë, gjatë gjithë kohës që ne besimtarët e musliman luten dhe falen, e thonë, si thuhet në Kur'an, ja bën për veten e tij. Ndërsa muaj Ramazani ja kushtojnë vetë krijuesi i gjithësisë, dhe ai di edhe mënyrën se si sasinë sa është problem. Pra, ai kërkon që në këtë muaj, që ja vënë si sprov, si sfidë, që krijesa e tij njerëzore të rriti gradën e saj shpirtërore, të jetë sa më lart, të rrisë integritetin, bëhet vizionare, të jetë një krijesë e dashur e dhimbshur, një krijesë e dashurisë. Pra një muaj i përkujtimit të Zotit, sigurisht për të gjitha të mirat që ka ta. Por një muaj i dashurisë të Zotit, të gjithë besimet, të gjithë me atë dashuri që kanë për Krishtin, të gjithë si për Zotin, ata adhurojnë atë dhe vetë rrisin atë për të kuptimin, vizionin, dhe rrisin integritetin si që njëzore. Edhe një mesazh të fundit për besimtarët ortodoks? Atëherë, kjo Pashkë e madhe që do kryptohet Semrama në katedralen gjallë e Krishtit më mështi në drejtimin e fortë kulturisë e tij kryepiskopin Anastas, një herakull të lartë që e kemi fat që jemi në Shqipëri, e kemi atë si herark të madh që na udhëheq besimin e krishterë ortodoks. Kjo Pashkë le të na ngjallë shpirtin, zemrat, mendimin, dashurinë. Le të bëhet që të ndriçojë kudo jeta. Të largojmë atë errësirën botën shpirtërore dhe vetë jeta jonë të ndjekim Krishtin si thotë që të bëhet dhe të kërmtohet si një dritë siç është festa e Llambadës së Pashkëve. Falenderoj Zoti Samarxhi që ishte sonte me mua në rubrikën Opinion. Falenderoj dhe ju të dashur shikues që na keni ndjekur mes ekranit të News 24, do të shkoputemi tani për pak publicitet.